4 pacientë kanë humbur jetën nga COVID-19 në Kosovë në 24 orë të fundit. Nga 486 testime të kryera janë identifikuar 142 raste të reja, duke çuar numrin total të infektuarve në 5877, pjesa më e madhe të cilve janë shëruar. Aktualisht numri personave aktiv me COVID-19 në Kosovë është 2669 persona. Ndërkohë Ministria e Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut ka informuar se janë identifikuar dhe 96 raste të reja me COVID-19. Në 24 orë të fundit janë shënuar 10 viktima, duke vazhduar bilancin e rënd të personave që kanë humbur jetën prej virusit vdekjeprurës në Maqedoninë e Veriut. Numri total i personave të infektuar në Maqedoninë e Veriut ka shkuar në 9249, ndërsa i të shëruarve 4871. Për momentin ka 3926 raste aktive të personave të infektuar, ndërsa numri total i të vdekurve si pasojë e virusit COVID-19 është 432.